Aj mirë, më ki grijat të synë një barës. Ja, mërë, fatë një brënda! Jo, jo, mirë, në futi për! Aj, jo! O, futo! Pas me lusin! Trullan! O, familja! O, familja! O, familja! Qo! Penal! I marum, qo! O, familja! Militatu! Qo, i marum! Rrri, jo vite gavilla. Gavilla. O, 2, 3, stipi. Ciao, Maru, ciao. Maru. Ciao. Ja çova me stipa. Ja çova me. Rrri. Ta bëj kushtin pastë me smaj. Çao. Jan gjithë forze. Mia, çu kum grija se. Ciao, Maru, ciao. O, jo se mi visi për me gavilla. Ciao, kia çao, mani të çum grija. Hajde, vazhdo, lë. Çu kurti lojtari të shtu. Ciao, Maru. Kita klevis ta gavilla. E, mërë në gjatë sotë e ta vejë qike, u. Qoj, Maru, qoj. Së fije në me bërë, që është të veçtit, Gena, po. Po e di, se s'ta hodha u të. Qa kemë? Hajde, gros. Qoj, hajde, foto! Ka vëndi, që shumë. Kush është në mes? Ena. Ena! Votoni e në zivu, e bimja. Hajde, oj, Maru! Hajde! Oj, hajde, u si përë. Es të shaj zal. Shë, po të kërë. Pe, po më morët kuqe. Po e mi du, Luqke! Jo, nuk ka gjepet. Luj! E luj, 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 puna te, de ti të tuj, tuj, tuj... Hes, mi marrum! Shia, që kisi... Mi marrum, hes! Te angu mire. Po dalit, bre! Ke ndorë qëtë ma! Hargu të të! Ngoj të qisë! Tuk, tuk, dalit, tuk, tuk! O, kene! Hajde! Oj, marrum i futbol! Hete, marrum! Oj, marrum! Marrum, va? Kashi, kashi, kipi, zoti di! Marrum, va, buru! Oj, keqë, jam shtret! Marrum, va, o, quna! Ljubi dhe mirë! Oj, marrum! Ti dhe futbolisat! Po, marrum, va, se mi visi me ka vilja, bu! Hymë, gjithi! Po, mi jenë e karishti, karishti! Dhe vis! Hida, hida, trapa! Oj, Maru! Po mos shtyra, të barua. Që bëllë, për një këmë barua. Oj, bëllë. Oj, keq, oj, shtrem. Klevis! O, Ken! O, Klevis! Qa po më jenë kareshi, kareshi ty me... O, ka vilja. Gjuje lartë, që heve! Ka vilja, po. Gjuje lartë, që heve! Gjuje lartë, që heve! Oj, Maru, hajde! Hajde, hajde, Lali! Nani, no! Ta fa... Oj, Marum! Eno, i love t'je shumë. E si kje? Kikiriki! Oj, Marum, futbol! E, oke, anjuje. A shu? Nes! Po, ndimua! Hajde, mira, mira! E, mirë, brenda, apo ike? Hajde, futu! Mire se ka. Mi fafa, mira, pi. U këtëm u lidhe e do një ordi. A i futët femra, vepur. Ti lene me meshu tje, pëse i futështë e marë mirës. I gërë, i marum. E, po dalë. O, së më pëngoj. O, Fatmirin, mësë japë komë si dreqë. Që të rëdzëj, pa shalojnë kryta, fej. Bravo, mirë. Bravo, mirë. Po, mala, që shudi, o, mirë. Po, veta, la, pa shalojnë. O, të dhjefë shalë, bravo, dreqë.